të reflektoj se nëse do ishte, le themi, aq destruktive opozita, nuk do shkonte me 17 amendamente. Shiko, Flavio, në fakt, në përgjithësi, po të analizosh të paktën 12 vitet e fundit, opozita ka qënë thuese në gjdo, jo thuese, po në gjdo vit bugjetor, pra sa herë është diskutuar bugjetin parlament, ka pas propozime konkrete për sa i përket, po themi, bugjetit, dhe kryesisht një lloj vëmendje ndaj shtresave në nevojë, ndaj shtresave të cilat do duhet kenë një vëmendje më të madhe, përfshirë këtu edhe pensionistët, ku duhet theksuar për fat keq që jemi 6 muaj para fushatës së zgjedhore dhe të paktën në eksperiencën time si gazetar, si njëri i angazhuar në media, nuk mbaj mend që të ketë një fokus të kaq madh pjesa e pensionistëve. Gjithmonë partitë politike dhe kryesisht partitë e majorancës janë fokusuar tek të rinjtë, pra janë fokusuar tek rinia, tek forumet rinore, tek politikat të cilat ofrojnë apo thrasin të rinjtë për të angazhuar në politikë apo për të votuar një forcë politike. Po duket se tashmë është bërë realitet dhe po pranohet në heshtje se nuk ka më të rinjtë në Shqipëri, pra ka një shpopullim nga pjesa e të rinjtë dhe duket se tashmë fondi kryesor apo ai fesi i votave për Partinë Socialiste dhe për Partinë Pushtet duket se tjetë vetëm ajo e, po themi, moshës tret pensionistëve. Për të kthyer tek ajo që ju thatë, ka propozime konkrete, ka propozime të cilat realisht nuk janë, po themi, premtime pa dogan, pasi shpesh herë politika e përdor këtë argument për faktin se opozita nuk mban përgjegjësi, pra nuk hedh një firmë për mënyrën se si shpërndahen paratë dhe shumë shpesh ka propozime të cilat nuk i përkasin realitetit. Në fakt të gjitha propozimet, po shikosh të gjitha propozimet e opozitës për sa i përket amendimit të buxhetit, kanë qenë propozime konkrete, propozime të po themi bazuara në të dhënat konkrete të ardhurave dhe të parave të cilat janë në buxhetin e shtetit. Ajo çfarë opozita ka sunuar nëpërmjet propozimeve ka qenë krejt tjetër, që parat mos shkojnë për projekte të cilat janë kthyer në po themi projekte gangren për sa i përket të ardhurave dhe parave të buxhetit, duke shkuar si kontrata korruptive, por që shkojnë si mbështetje për shtresat të cilat realisht kanë nevojë dhe shtresat të cilat realisht do duhet të mbështeten dhe do duhet të përkrahen për sa i përket buxhetit të ritashëm. Po të veshërit të gjithë diskutimin maraton prej 48 orësh, më themi, pra 2 ditë diskutim maraton, opozita fliste për buxhetin e vitit 2025, ndërsa majoranca fokusohet një fond për 100 milion eurosh i cili shkon për këtë vit, pra për vitin 2024, si shpërblim dhe pensionistëve, dhe kjo është një shpërblim i cili më shumë në fokusin e ti ka një lloj propagande dhe një lloj paraprire të fushatës zgjedhore dhe zgjedhjeve të 2025-s, se sa realisht një mbështetje për të cilën pensionistët kanë nevojë. Partia Demokratike jo sot, muaj më parë, ka bërë një propozim konkret për një përshkallëzim të rritjes së pensionit, pra një rritje me shkallë pensionit duke nisur nga 200 euro në vitin 2025 dhe brenda 5 viteve të mos ketë pension më të ulë se sa 300 euro. Është një propozim i cili realisht është i bazuar në të gjithë dhënat, po themi, fiskale të vendit. Treguesit makro. Po në të gjithë treguesit ekonomik, unë nuk jam ekonomist, po arrita kuptoj edhe për shkak se jam angazhuar dhe kemi diskutuar për këtë çështje. Realisht një propozim konkret, një propozim i cili mbështetet në të dhëna konkrete dhe mbështetet në një, po themi, pasqyrë reale të ekonomisë së vendit, por që ka një vullnet politik, një vullnet politik i cili ty të kërkon që të shmangesh dhe të shkëputesh nga kontratat koncensionare korruptive, nga kontratat e koncensioneve dhe po themi PPP-ve korruptive dhe të orientosh ata para të cilat shkojnë për oligarkët, shkojnë për po themi 7 deri 8 persona të cilët janë të lidhur me pushtetin dhe përfitojnë të gjitha pasuritë e vendit, ty shpërndajnë pensionistëve, ju shpërndahen si fond ndoshta edhe të rinjve, apo të ketë një, po themi, një fokus më të madh për sa i përket shtresave të cilat realisht janë në nevojë dhe një farë forme forcojnë shtresën e mesme, e cila është edhe motori kryesor i një ekonomie të vendit apo asaj çfarë e mban një vend në shinat, po themi, të punës dhe të zhvillimit. Gjë që e cila në fakt edhe si propozim, jo vetëm si amendament buxhet, por ka si propozim ligjor, nuk është përfshirë ende në diskutime dhe pse ka më shumë se 7 muaj i propozuar nga ana e Partisë Demokratike, një propozim që shkon krah për krah edhe me propozimin për përcaktimin e minimumit jetik. Ndoshta jemi vendi i vetëm në Europë dhe rajon dhe në Europë që nuk kemi të përcaktuar një minimum jetik. Pra sot Shqipëria nuk e ka të përcaktuar. Tani këtu doja të ndaloja me familjen shqiptare do duhet jetojnë. Me Luçanon profesor, tani
ka ca gjëra që le themi shfaqen gjitha njerëzit dhe është pak i vështirë këtë kapësh do përpiqem ti përmbledhë një fjali.